Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është: a e ndjeni rritjen e çmimeve? Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. A e ndjeni rritjen e çmimeve? Pa zotin rritjen e çmimeve. Na po jim pa buk fare, nuk çohet më. Shumë keq. Sa dus. Patjetër më. Po. Mos pyet më, mos po flasë. Kemë ndjenim si se ndjenim, ne jemi pensionista. Ato lekë që marrim ne se kemi ne pension të madhe dhe nuk e përbëndim dot. Ka rroga fare, çmimet janë. Shumë po ku ti thosh? Murit. Ndjenim si se ndjenim. Po e ndjejmë shumë. Që pyet për çmimet, unë jam tregtar fruta perimi. Çmimet janë stratosfer. Për i popull që është kaq i varfër. Ku shikoni më shqetësuese rritjen e çmimeve? Energjia, ujë të gjitha, të evajke, këto, domethënë baza ushqimore, më tepër. Edhe zërzavatet janë rritur, të gjitha janë rritur. Një të shpjegimu, cili çmim nuk është rritur në çdo asortiment, që nga më të voglat dhe deri nga më të mëdhat. Kudo më, buka, mishi, gjitha zhazabaset një rritë, domatet, trongoj, gjitha. Pse janë ngritur të gjitha çmimet, jo vetëm një e dy. Kjo ushqimit, kemi problema shumë të jetë gjona dhe, kjo ushqimit, kjo vaje, kjo gjitha. Tëra komplet, të buka, të vajte, sheqerit, të orizit, të shdo gjë. Kjo të gjitha gjërat janë pa preshtim. Zërzavatet janë gjithë në rritë çmimet. Populli kallë në virusit e gjërat, çmimet janë të larta. A konsumoni me pak tashmë që janë rritur çmimet? Po s'diskutohet ajo, Në më të marim ato më të domosdoshme që në duen për moshën tonë dhe që nefit në bëjnë mirë. Në më të marim ato gjëra që nefit në bëjnë mirë për moshën që kemi. Po më pak shërëngo rrypin, me 150.000 lek pension, që dhe bëjsh? Që më shtijem? Nga dilni dot? Që dalim dot me borgje. A konsumoni më pak? Ja, më pak konsumoni, po s'kemi lek merë, kam baruar çdo gjë. Në shkoni që po bëjnë? S'ka lek me, s'ka lek. Si zgjidhet? Fukaralek, hap një herë tre ditë, që do bëjmë? Një tre ditë bukë. Ta shi, kemi shtërëngu ripin, ku i thonë. Që të bëjmë tjetër? Në mërë të i kile spec, vje mërë dy speca, në mërë i kile tranguj, ose gjys kile tranguj, mërë një, e me në të marë, mos të marë. Ka nuk e mërë, janë plot klientë, njërës mirë, klientë mirë. Që kur ishte mali venit e gjërat e sezonit, mërë të bëndë nga 32.000 lek gjirë, tani vje bëmë me 10.000 lek gjirë, me fruta, me zarzavate, me gjë, prapë thot, ku i argjove këta lek, thot. Këta nuk i duen Shqipërisë, ta shqetar që kemi ne. Kanë të gjithë njerë të korruptuar që vjedhin shtetin. E kupton dhe sa kanë vjedhë me këto inqeneratorët? Kjo është një hapë. Ato që vinë me droge, me gjënë, të gjithë kokën nga këta e kanë. Zotë në ruaj nga njerëzit të këshi. Në vetëm du me horë bukë që gjënë tjetë dhe nësë më bojmë më gjënë më këtë jesë. Të tëra janë rritur dhe neve nuk i përballojmë dot. Po dhe me ilaç që mund jemi. Ne mundohemi domethënë që të marrim ato të domosdoshme dhe ato që neve janë të mira për moshën tonë, kupton, sepse na ato duhet i marrim patjetër. Me qira me lek me përqindje, marrim lek me përqindje ta mbukur, çfarë bën? Po ku ta gjejmë zgjidhjen? Ku ta kërkojmë zgjidhjen? Ku ta kërkojmë? Vështësitë janë zakonshme, ne që jemi pensionistë herë, sidomos se kemi shumë të vështirë. Presim na sjellin 5 lekë ato emigrantë ne, ham bukë ne tushemi. Kemi ilaçet gjatë. E ku në mes mësë më shyri. Me lisë, se s'ka ku do shkoj, deri të i bidoni ujtit e merë me lisë, logaritët tani, ujtin që është për pi, i milek i bidon, e merë me lisë. Ja pra miq, këto ishën dhe përgjigjit e qytetarëve për sot. Mos harrojnë në ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në abc.news.al. Faleminderit.